qega shumë salla nga këtu lart, duke një shumë bukur gjithë. Mirë, po, shumë mirë qega. Mirë, mirë, po, ti u bë ca kohë që s'më ke thënë asnjë barsalet mua. Vërtet? Po. Po ti. Na thot një barsalet, ti tregon shumë bukur. Po ti e di që unë di shumë, po. Më thuaj me çfarë do ta them direkt. Me policë, ë? Me policë? Na duhet një barsalet me policë tani. Po, me policë. E duan, e shef. Okej. Ishte një burg, ishte një mini market, kështu lagje. Mi po, tani ka rënë fluksi i blereve, këy nuk bënte më furnizime, tu ndet aty nuk bënte asnjë. Nga ora 8 gjys hyn dikush brenda. Po. I tha, "Keni pula?" Ky vetëm një kishte. Apo të frikoi therin edhe kemi, tha. E gjoja e gjeti një, atë që kishte vuri aty, 900 gram i tha. Një më të madhe s'ke tha? Kam tha kë. E futit një të mpul, gjoja pa kontrollon të mori pa atë, e vuri ke peshore, e vuri cikisin peshore, të, një 200 i tha. I thot a i, mi bëjt të dyja. Si vazhdon? Si vazhdon kash pra? Kash e? Po ku janë policat këtu më? Policat? Policat vi me njerë ta një në skenë, dy policat! Ore 31 sore kemi gjetur një pakut të dyshim të mund të jetë bombë. Po përpiqemi që ta aktivizojmë. Me qëmë, o qero, ta që aktivizojmë, futur. E, s'ka gjë, kam respekt. Po kam respekt. Ja, unë i hapë rrugën buta leve, hajtë. Hajtë shpetë. E, unë kujdes. Banori. Që ndodhet brënda në qanë, është... Një liber! Liber e! E ka buri dhe e qa është një bërët, që... Që ka liber i huj, ditar i rrugës. Si më si? I shkrimtar i huj, në ispanjol, ditar i rrugës. O, shef! Është shqipësht ditari i rrugës! Ja, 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 mëse hapë se nuk jemi nga atone që fuzim hunët në punë të tjerve. Këtë dretë, që jemi nga atane, apur, jemi edhe më keqë. Dari ma afrë me këtë publik me kulushëm që e du dhe i bilet falas për herë tjetër. A këtëm shu se... E hënë 2 janar 2016, thashtë dilja me makinë për e parë mas vitit 3. Fishe gzarët e hedhura, ma kishë ngërvisht bojën. Policia bashkjakën kishe bloku rotën, dhe 100 nuk më lënë të të hapja dërë në makinës. Iku vetëm pas i dhash i kile mish. Vësë po hamë vetë i kile mish, kjo jep qenë, e. Po si shkova për ditë po shpalatit, ja bëjë... Pesit mi lek dëm pa hypa akoma makinës. E lash fare, i kanë këmbë. Qaj po qika, e? E të lecën këtë tjetërën, të lecën këtë tjetërën, prit. 4 me të shkurt 2016, shë Valentini. Prit më prit, prit, prit. Sot në zora bicikletën, sa dole nga rrugica palatit, më përplasi kamionqina që shet uj me bidona. Erdi uj. Bicikleta u bo cop-cop. Në vend që të kërkote falje që më përplasi, më kërkoj lek se u gërvish para kolpi. I kërkova falje dhe i ka të bleja dhuratën. Para dyqonit, rrite prapa i qeni. Shqyr ishte ngop e në iku me 4 salqice. Shpëtova dhe sot. Mërëpë, mërëpë, dhe e gjërën faqin tjede. E pëmte 11 mars 2016 marova për vimet e sezonit i lënë të rrëva makinit për... Respektojmë i qikë shenjët e piksimit. Por si respektojmë ta shenjët e qarkullimit, respektojmë shenjët e piksimit. Këtë këtë. Këtë herë nuk u vënova për gjithë parkim ke bloku. Pas 2 orës gjitha parkim. Tek liqeni. Po, hëmë hecë?
Prit me, për respektoj pikën. Duke ecur në trotuar, më përplas një motorist picash. Të dy u bëm cëp, për shiqyr picat nuk i gjeti gjë. Një polic idiot, si shtyll tensioni me vetla trasha, erdhin fajsoj mu. Qika nga përshkrimi fiksi pashuku. Kolej quani. Pse t'nge që diskutit? U meket, ja? U shkrive, na. Mos u shkri shumë, se u mbet që i gjallë t'in t'igan pëse. Të kache. E djel, 23 prill. Sënë t'ishte dita pa makina. Te vizat e bardhën për plasi makin. Ishte e skorë qeveritare. Tharë se kapa në i lekë. Bodyguardet ishin aq të sjellshëm sa që më rrafën me durët e mia dhe këpucët e mia. Plus, këpucët e tyre. Shokët më thanë që të bëja kallëzim me që rruga kishte kamera. Po edhe bashkia, edhe policia më thanë që kamerat shofin punën e vetë, ti shif punën tate. Që bëshu? Shpëtova dhe sot, thot. S'na boni me qeshkjo, fae, shika da që i fort kjo. Kafte. E djel 28 gusht 2016. I hypa autobusit u nazis pas shumë vitesh. Ne po e hypim për ditës, po themi gjo? Hyp ka bo liber. Pa hypur akoma mirë, shoferi mbyllë dyrë dhe mgeli koma jashtë. Nuk e di se sa këmsorve u kam gjyt me shkel dyrë. Se shoferi nuk ndalon të nas një stacion. Frenon të gosht, iknin gjithë para, i ep të gaz rëgullisëshin gjithë mrapa. Aty e kuptova që eqin sardelet në koncern. Shoferi po bën të gara me një autobus tjetër nga që zdonin të humnim çmimin e madh Belgjikës në Formula 1, ndërko që ne po përjetonim live çmimin e madh Tunazës. Fatmirësisht e shoferi jo. Na, jo. Është fatmirësisht. Ha. Fatë mirësisht, shoferi jon ishte më i mirë se ai tjetri dhe nuk e futi autobuzin lanë. Shpëtum dhe shot. Që ka i fort fare, dhe? I fort fare. E hon, 31 tetor 2016, festa e Halloweenit. Para jave, më? Pa, më. U trema shumë sot. Kush? Ky më kë. A, ky më. U trema shumë sot. Kush? Ky më kë. A, më falë. U trema shumë sot. Më falë. Kë? Kë? U trema shumë sot se... Kujtova se përplasa e fmi. Dola nga makina dhe e kuptova nga leshi krave që ishte burë. Ama vajti. Sa veta kanë leshte kratë. Kujtova se ishte masku si policë për Halloween, për ishte vërtet policë. E qunin Miri. Ishte shoku ati shtyllës tensionit. Kollës, ati paloshit. E ka shkut vërtet paloshe? Ja, këtë thash unë. Më thaj që fajnë e kishtë vetë, se është ta që shkurëtër sa që nuk e shef do të sa njyre ka në semafori. Avash. Unë mund e kemë thume shaka kë, pas ka morë se rëzishkë. Kur po shkoja drejt makines, më përplasi makin tjetër. Fluturova në ajer. Zogu i zinë gjante shumë bukur nga lartë. Nuk e di kur ashtë se mëlla sytë, po kur i hapa, ishte ersin. Kisharon puset. Në spital, më thanë që do bosh, vetëm kaqë. Shpëtova dhe sot. Ua, se e forë që ka kjo. E, o së pas ka shkujtë, ma si gjotë i e drolla. I. Shkutesu!
shpëtume edhe sot. Yeah!